Topalli, Partia Demokratike e dikurshme, nuk ekziston më. Lëvizja për ndryshim për të larguar kryetarët e korruptuar. Pas një pauze në politikë, ish-kryeparlamentare Josefina Topalli është rikthyer me partinë Lëvizja për ndryshim, e cila sipas saj lindi për të larguar tre kryetarët e korruptuar. Topalli është shprehur se ka ardhur momenti për ndryshim dhe për të sjellë shpresë tek shqiptarët. Ajo synon që partia e saj të sigurojë disa mandate gjatë zgjedhjeve që do futet në parlament për të larguar të korruptuarit. Ne synojmë që në 25 prill të jepet një mesazh shumë i fuqishëm ndaj tre kryetarëve të korruptuar që janë përgjegjësit kryesor për situatën në të cilën është vendi sot. Fronti i ri ndryshimit hyn në parlament me një numër mandatesh që bën faktor të rëndësishëm. Riciklimi të lëbrënda të njëjtës kënet politike, por ne duam që gjërat të ndryshojnë dhe të largojnë përgjegjësit kryesor, tha ajo. Ajo ka folur për të rinjt, teksa partia e saj Topalli u shpreh se nuk është asgjë e rastësishme, ndërsa theksoi se të rinjt janë ardhmja e vendit dhe janë ata që duhet të sjellin ndryshimin. Të rinjt janë prezente tek partia, është mesazh, nuk është rastësi. Janë të rinjtë suksesshëm. Nuk mund të rim me kokën mbrapa, duhet të ndalim rënien ekonomike. Duhet të shikojmë nga e ardhmja, duhet të sjellim shpresën dhe ndryshimin. Jam e vetëdijshme, nuk mendoj se qeveria duhet të bëjë me të rinj. Ata janë energjia, optimizmi dhe dia, por kanë nevojë për njerëz që kanë eksperiencë. Ne synojmë të kemi një kombinim të eksperiencës dhe dijen e brezit të ri, sepse është brez i digitalizmit, tha Topalli. Teksa foli për marrëdhëniet e saj me demokratët, ajo theksoi se Partia Demokratike e dikurshme nuk ekziston më. Sipas saj, Partia Demokratike sot drejtohet nga dikush me mentalitet enverist, me idetë të cilit ajo nuk pajtohet, ndërsa u shpreh se ka marrëdhënie të mira me ata të cilët ka punuar prej kohësh. Jeta ime është 20 vite me demokratët, ajo që ishte Partia Demokratike nuk ekziston më, sepse në krye të saj është një leadership që ka një mentalitet enverist me të cilin unë nuk mund të pajtojmë asnjëherë. Por edhe sot që flasim bashkë dhe gjatë gjithë këtyre ditëve, unë vazhdoj punën dhe komunikimin me demokratët, me të cilët unë kam punuar prej vitesh, shumë prej të cilëve i kanë larguar. Unë nuk jam aq naive sa të besoj që gërmat ose sigla e dy gërmave PD është Partia Demokratike. Të jesh demokrat do të thotë të kesh ca vlera dhe ca parime. Tha ajo.